Noe, titulohet ekspozita e piktorit të njohur Gazment Leka, që u hapur dëshamirësit e artit në galerin FAB. Ekspozita është konceptuar si akti i tretë i trilogjisë, ku pararendasit ishin ekspozita Lutja dhe dhoma e hapave të humbur, ekspozuar dy vitet e fundit. 24 veprat e profesor Lekës vendosin në qendër qenjen në të gjithë plotësinë e vet dhe sipas autorit, njeriu si arsye dhe kafshën si instinkt. Në një intervistë për Syri Televizion, artisti rrëfehet për të veçantën e kësaj ekspozita. Në të parë të falenderoj që ke ardhur dhe të regjistrosh ditën e fundit, para se të hapu në ekspozitën që rallë herë, do në kanë ndodhur në intervistat e tjera. Kur e nisa ekspozitën, nuk e kisha mendën tek Noeja fillimisht, por nga që më kam bërë shumë përshtytje ndër vite, sidomos të vitet e fundit, përmbytjet e fshatrave, përmbytjet e qyteteve, njerëzit të cilë në mjerimin e tyre më të matë me zi, shpëtojnë në një plaçk, e kupton që braktisin dhe televizorin, braktisin dhe sobën, braktisin dhe koltuqet, dhe dyshekët, i braktisin tëra dhe mundohen të shpëtojnë në një bakti të gjallë, e cila do t'i japi ushqim për ditën e nesme kur të tërhiqet përmbytja, le të themi. Kam parë tmerr në sytë të tyre, kam parë shumë shakarë në sytë të tyre. Mbaj mend një fotografi që operatori shkon në Gjironte dhe një grua me tabaka dhe me raki dhe me karamele, po ja u nxirr te këtyre e zhytu në ujë deri këtu. Domthonë një kaos, e kupton, emocionesh, po mua gjithmonë ka bërë përshtypje dhe thua, po mirë, mos si ka mundsi kjo në këto vite të ndodhi tek ne. Por dhe nga dalë ajo fillon të shtrezoj në mendjen time, dhe në një moment, mbasi u mbarova dhe këto dy ciklet e para, domthonë Lutjen ose dhoma e hapave të humbura, thashë kjo është tema për ta përmbyllur, si më thënë, historinë e qenies, për ta përmbyllur maksimalisht historinë e qenies. Dhe sigurisht që çdo njeri po të pyesësh, e ti thuash me kë emër ka lidhje përmbytja, do thotë me Noem. Të gjithë, do thonë. Është ndoshta emri më i njohur i Testamentit të Vjetër. Noja, sepse e pare që është një tërgim, le themi sot, është një tërgim shumë i bukur. Ajo për kujdesit i për të ruajtur familjen, për të ruajtur çiftet e kafshve, për të ndërtuar atë arkën e ti, për të shpëtuar e tjera, ajo fjala që mori, që ti do shpëtosh, që ti do jesh, si më thënë, qeliza e re, një brezit të arshën e tjera, më bëri shumë vështirë, po nuk isha lidhi me të. Nuk është se unë do bëja Noen, mua s'më intereson të Noeja. Unë thjeshtë doja si një asosacion që do kryon të njëriu në mëndin e ti. Unë mund të quaj edhe përmbytja, e do isha në regull ekspozita. Por duke vënë Noe, Noe është edhe pak më e fshehtë, është pak ka dhe një fuqi akoma dhe edhe më të madhe. Kështu që si vjetë, domthonë e ndërtova, le të themi që tensioni i punës ka qenë 6 muaj, jo më shumë. Bëra 25 punë. Ka punë që shkojnë deri në 2 metra, 1 metër i gjysëm, edhe punë 60 cm, le të themi, po i them dimensione në kuptimin se kjo s'ka rëndësi për vlerën e veprës, por ka rëndësi edhe për organizimin e ekspozitës. Se unë kur ndërtoj një ekspozitë, meqense këto 10 vjet e fundit unë hap çdo vit në Galerinë FAB, unë e di se ku do shkojë vepra, e di se si do orkestrohet e gjithë vepra, dhe në këtë mënyrë ndërtova këtë lloj, si më thënë, këtë lloj fraze me 25 fjalë. Kupton? Dhe e ruaj edhe shumë fort tensionin, do unë përpoqja që mos ta lëshoja. Dhe në momentin që ra pandemia, thashë, si vjetë, unë nuk do të bëj dot ekspozitën. Humbja e mikut të zemrës, skulptorit Arben Bajo, nuk e mbylli profesor Lekën në rrethin vicioz të fatit. Në verën e trisht të këtij viti, ne e takuam në studion e tij, ku po përgatiste pikturat për ekspozitën Noe. Ai na tregon se ka mbajtur larg te lajove absurdin që solli pandemia. Kur erdhi në fillim pandemia, duke si një fantazëm, ishte pa dukshme. Pastaj filluan të dëgjoni numrat, pastaj numrat na u bën emra. Unë, goditin e parë kam ngrënë me mikun tim, Arben Bajo, që nuk është thjesht miku im, pa ishte mik i gjithë shqiptarëve. Ishte një skulptor jashtëzakonshëm, që ka lënë një vepër shumë të madhe. E kupton, por jeta ju pre në mes. Dhe sigurisht ajo ishte dhimbja e parë që unë mësova. Kam pasur edhe disa mikë të tjerë, të cilët kanë shpëtuar nga dhëmbët e sëmundjes, kanë shkuar deri në buzë të varrit dhe janë tërhequr
mbrapsh, e kupton? Dhe ajo ka qenë gati-gati një frikë për humbjen e tyre. Deri dje për dje kur iku dhe Koço Devari, që ka qenë edhe i miku im, që nga koha e rinis, domethënë që kur punonte tek Hosteni, që rinin pinin kafe, që kraki me Ilir Pojanin, që bisedonin për problemet e tjera tjera. Domethënë në këtë kuptim, domethënë nga pamja e jashtme, nga pamja e botës fizike, nga pamja e horizontalitetit, pandemia ishte një maskarallok i madh, le të themi, natyrës. Po i quaj kështu, në thonjë zakonisht, natyra nuk është se bën maskarallike, kupton, se nuk ka një kod moral, le të themi, por ishte një gjë shumë e poshtër, domon që na erdhi ne, ishte tamam si një lloj dënimi që neve na erdhi. Por arti është paralel me jetën. Dhe ajo që është më çuditshme për mua, edhe pse janë paralele arti me jetën, të dyja pritën në një pikë. Donë ka një moment kur ato ka një lidhje ombelikale, ja, transmetojnë donë energji të kënda tjetra. Ka momente kur arti bëhet promovue si ngjarve që të ndodhin në jetën shoqërore, dhe ka momente kur arti e furnizon artistin me gjithë emocionet e veta për të çfaqur në një vepër arti. Sigurisht që po të isha i mërzitur deri në ekstrem në studion tim, nuk do pikturoja dot. Do t'i braktisja gjitha, do thoja kjo punë nuk ka kuptim. Në atë moment njeriu duket sikur është askushi xhanëm. Neve shumë mirë e dim që jemi një mikrokozmë dhe një makrokozmë stër gjigant. E kupton, neve këtë e dim, por shpesh e reharrojmë. Meremi me raportet tona, me dashurin për njëri tjetrin, me egon për njëri tjetrin, me mendje mallësinë ka shi njëri tjetrin, me luftën tek njëri tjetri, dhe harrojmë që ne jemi po ato, ajo pjesa e vockët fare. Pandemia na e tregoi këtë logjeje. Por, kur unë rria në studion time, gjithmonë jam përpjekur që gjithë këtë energji, në thonjza, le ta themi, ose tamam, le ta themi, në këtë energji negative që ndodhte jashtë lëkurës time, tek mua, tek emocionet e mia, të transplantohej dhe të transfigurohej, do bëj të bëj dritë në pikturat e mia, do të merrte, do të pamjen e saj të vërtet, e kupton? Ajo që e cila ishte për te raporteve tona të përditshme, raporteve tona mediokre, pa ajo gjë që është shumë e thellë, ajo që është vërtet bazike për jetën. Se unë e kuptoj shumë mirë, për shkak që vdekja, le të themi, largimi nga kjo botë, i njerëzve tanë të dashur është një gjë e pakthyeshme. Kupton, edhe të gjithë ne themi, po mirë, jeta, kjo vërtet jeta është e padrejtë, që ta marrë jetën, ta marrë njeriu kaq shpejt. Ti kur je kur e bën në art, aty nuk ka kohë më. Aty koha nuk është më lineare. Aty koha, domon, ajo që kaloi, ajo që vjen, ajo që është tashti, s'ka kohë fare. Aty është një kaos i madh, koha është e pikësuar. Është esenca e kohës, tamam, le të themi. Dhe prandaj një vepër arti mund të jetojë dhe sot, mund të jetojë nëse është e fuqishme, dhe më shumë vjet është po njëta, është po njëta gjë. Kështu që në këtë kuptim, për të janës negative, domon që kalozur, për shkak të jetën time të zakonshme, në jetën time vertikale, në artin tim, e kupton, pandemia më ka ndihmuar që të shtoj adrenalin, t'i jap adrenalinën dhe stime, t'i jap më shumë fuqi. E kupton, edhe piktura ime mos jetë një pikturë e cila të flej. E kupton, po të jetë një pikturë ashtu siç është natyra ime, që është dy fishe. Domthonjë që është shumë metalaze, po është edhe shumë përgëdhëse, është shumë përshpëritëse, le të themi. Por mendoj që duke qenë për shkakun midis këtij kaosi e emocionesh, kam shkuar dhe kam gjetur atë që është rruga më e vërtetë. Dhe jam shumë i kënaqur me këtë që kam bërë. Kjo nuk është mendje masi. Kjo është që ajo që kam pasur unë brenda më shpërkthyer një me një atë që bëra unë jashtë. Në punimet e profesorit njihemi me skutat më të thella të qenies, pikturuar deri në detajet më të vogla. Leka pohon se gjatë qëndrimit në studio, i trokisni në kujtes copza momentesh nga jeta e tij, të cilat u jepte formë përmes panelit. Tashi unë nuk bëj më eksperimente, ose eksperimenti është brenda, dhe në mënyrë të padukshme, ashtu si njëri që fletë sonambull, që i thotë gjëra, sonambull, por nuk pretendon se po eksperimenton me të folurën. Këton ajo rjedh, është burimore, së pari. Esenca kryefjala e ekspozitës është, le të themi, njeriu, po të shohë gjithë kompozimet, këtë bësh me një njeri edhe me kafshën. Njeriu që është arsyeja, edhe kafsha që është instikti.
Këtu nuk është një noja biblik që shpëton familjen dhe merr çiftet e kafshëve. Këtu është një tjetër lloj noje që shpëton veten e vet. Këtu familja nuk është fare familja e tij, fare. Është nuk mund të jetë mbytur, le të themi, ose ka humbur diku, ka shkuar në drejtim të paditur. Këtu është, le të themi, njeriu, noja, qenia, i cili shpëton instiktet e tij. Kupton që shpëton veten e tij në maksimumin e vet. Sepse njeri nuk është vetëm logik, nuk është vetëm arsye. Tamam, njeriu i vërtet është instinkti i tij. Ajo që i bën njerëzit të thonë, po si ka mundësi më ky një oficer gjerman, i bie pianos, i mrekullueshëm, dhe ky bën në kampet e përqendrimit gjithë këto viktima, sepse është pjesë e brendshme e instinkteve. Dhe kështu ka historia së dush, kjo që ka ndodhur këtu me kosovarët. Do në Jugoslavia, që ishtë në paqe, me vlazrime njëri tjetër, dhe për një masakër, e këtoj që është e pakuptimshme, e këtoj që bërë një tërbim shumë të madh tek rasa njerëzore, le themi. Kështu që këtë lloj instikti, ky e plotëson, le të themi, atë lloj uniteti, që është qenia. Njeriu nuk e tregon në pikturën time instiktin, por duke e vënë kafshën afër, unë duhet të them që ky është i bashkëshoqëruar. Dhe po ta shohësh me kujdes, të gjithë kafshët që unë kam pikturuar, nuk ka as mace, ka pak qenë, ka le të rrallë, por më shumë janë kafshë me brirë. Janë kafshët të cilët janë deshët ose janë cieprit, të cilët janë figura shumë fuqishme simbolike, janë figura dyshe, janë figura të ndara, ato që gjithmonë në histori edhe në historinë e simboleve janë konsideruar të këqijtë. Ja konsideruar opozitarët, është konsideruar djalli, është konsideruar që e kundështon urdhrin e Zotit, le themi, istik tamam, atje ku ne jemi tamam. Dhe, vazhdimisht, dhe kur flasim me studentët, për të kuptuar veten tonë, në qoftë se do ta shohësh në gjitha qelizat tona, ti kur shikon një shkrim, kur ti shkruan një letër miku tat, ti nuk e dallon dot karakterin tënd maksimal. Ajo letra ka përmbajtjen e vetë, është e bukur, ti mund të thuash fjalë të bukura, të vërteta dhe të gënjeshtra. Kur vën firmën, atëherë duket. Dhe firma është karta identitetit më e madhe që kemi ne. Në këtë kuptim, unë doja të bëja firmën e qenies, doja të bëja firmën e njeriu. Domthonë këtu është një përmbysje e madhe, është një tsunam që sapo tërhiqet. E kam bërë në momentin e zbaticës. Si që është zbatisa në deqë, ku të rriqet lë ato guackat që zbardhlojnë pasaj në bregun e detit, këtu është tërhequr të mon ajo tërbimi natyres dhe ka lënë të pluskojnë në ajer, në ujnë, si përfaqin, në suprinë në ujnë, njeri ju kafshët, deshët, demin, etyra. Në këtë kuptim, them që është moment edhe më i rrezikshëm se sa së tuhia. E këton, aji moment, sepse është momenti bunacës, momenti bunacës është moment akoma më agresiv. Më kujtohet kur kam qenë në Iri, që kam lexuar vitin 93 të Hugoit, më kujtohet Ania dhe ai topi që u lirua nga zinxhiri, topi i çmendur, dhe ka një moment që ai përshkruan bunacën para se të fillojë tërbimi. Më ngel në mendje se kështu të vinë, duke punuar në studio, kaq orë vetëm fillojnë të vinë copëza, mozaiku nga jeta jote. Ti mund të shkosh deri në fëminin tënde, që ke parfumi mësuses, që nga ajo vizoria e parë që të kanë raft, kanë vëditur ke duar, që nga një fyerje vockël, që nga një dashurie madhe, do të gjitha këto gjëra janë bashkë, e ty të dalin dhe ti pastaj e pikëzon ke penelin në momentin që ti e godet. Po kjo ka qenë krye fjala dhe fraza që unë doja ndërtoja. Profesor, ne thamë që jemi në ditën e fundit të përgatitjeve për çeljen e ekspozitës ditën e nesërme, po ekspozita juaj në fakt ka ngjallur një shërbim që para se të hapet. Cilat kanë qenë ato impresionet pare që keni marrë? Unë nga që nuk do bëj inaugurim kësaj radhe. Është hera e dytë që unë nuk bëj inaugurim. Po kësaj radhe jam i sforcuar. Herën e parë kam bërë me ekspozitën Nostradamus. Nuk bërë inaugurim. Dhe gjithmonë i ka thënë vetës, kam për të bërë inaugurime. Ato njerëzit që vinë me dashurinë e tyre, janë 200-300 vete që vinë dhe parë, ti nuk shefa së pikturë atyre. Nuk shefa. Gjete, për shkak të situatës, unë vendosa mos ta bëj këtë gjë, që njerëzit, edhe ti ruaj njerëzit nga infekcioni, dhe themi.
Normalisht, brenda 30 ditëve ai ka kohë që të vinë në dëshirën e tyre, e kupton, për të ardhur për ta vizituar ekspozitën. Dhe gjatë 30 ditëve, meqense nuk kam pasur, si më thon, inaugurim, 2-3 miqtë e mi të shkollës kanë kaluar dhe më ka thënë, vin ta shohim ekspozitën. Shko, hajde hy brenda. I sojës, si sot si nesër, e kupton. Të them të vërtetën, domon duke qenë duke më bërë shumë zhurmë realiteti, nuk e dalloja mirë dot atë tingullin tim të pastër, siç e kam dalluar vitet e tjera. Dhe kam pasur një çikshu ndroje, i shikoja, domon, kishte një lloj bezdije, thoja si do ta presin. Është si ditën e parë të ekspozitës së parë, po i soj, nuk ka ndryshuar. Lërat siç kanë bërë 100, një soj, lërat siç kanë bërë 170-180 ekspozita, është po njëjta gjë. Por jam gëzuar shumë që njerëzit, ata kolegët e mi, 3-4 vete që kam parë, kanë qenë, më thanë që siç ka qenë ekspozita lutja dhe dhoma hapa të humbra, ndoshta është çik më sipër kjo. Fjalët e tyre po të them. Ajo që më ka bërë më shumë përshtypje, po ta them, po të tregoj këtë detaj. Nuk e di, unë ka rëndësi apo jo, po ka rëndësi për mua. Kur ka dikush një kolega jonë që punon këtu, e gjeta duke qarë. Dhe thash, po pse qanë? Jam tronditur, më tha. Po t'ishtë ajo ndofë të tërgoj një hipersensibilitet të saj. Po këmë ka ndodhë me ti me shoqe, kërë ja kam tërguar, më tha, më ka zi, që ke për këtë muaj, nga që s'kisharë në studio, ja tërgojme në kompjuter, tha, më vjen për qarë. Tha, shumë po mi, më dhe më, që po ndodhë, dhe më ka shkuar kjo ke nervi, dhe më e forta, mbas 3-4 orësh, vjen një shoqe ime, që tha, mund të shoj ekspozitën nga zi, për shivit të shumë. Po qante. Unë u shastisa, tha, që po ndodhë. Të të tërgojë për qef, e këtër që kësi për shaka. Por nga pjesa e brëndshme, kuptova që arti e los ka këtë rol shumë në madhë. E ka losë një jetën time, po ku gjenë njërë të cilë ka një hipersensibilitet, ka të madhë, unë them, ndoshta, kam shkuar ke nervi. Si kur prek nervin, vetëm atëre kërcen di për pjetë ke poltronë e dentistit. Pastaj, një gjë tjetër, që se muhabeti ngetë muhabetin, këtu janë disa portretet si dhe janë duke mbytur. Doma, në qofse kafsha ka të shpëtimin e vetë se i ri pranë, le temi logika, i ri pranë njeriu, tu po të shofësh njerëzit që unë ka vendosur 5-6 njerëz, e u do të ndryshëm, janë gati-gati që niveli ujit ja ka mbuluar flegrat e hundës. Doma, ata nuk marrin dot më frymë, si me thënë. Dhe ti nuk e merr vesh që midis kësaj klapie që është e erdhët sipër dhe erdhët poshtë, ai po noton, a ka shpëtuar, i ka këmbën tokë, po shkon në fund të humnerës. E kupton, dohet të zhvilloj një tension dhe nuk u përpoqa shumë për gjestet e tyre. I mora si një fotografi pashaporte dhe thjesht ja preva. Atë gjë që me koincidencë na kanë qelluar maskat. Sot, maskat, neve na presin gjysmën e fytyrës. Ne gati-gati jemi të zhytur. Pa mërësisht që e bën me shu, por imazhi është i njëti. Kështu që ka shumë gjëra të cilat këtu në ekspozit koincidojnë tamam me realiteti që po ndodhë. Po sigurisht sepse pandemija është, qoftë edhe përmbytja pandemija është, e vetëm quhet pandemi sepse është botërore. Dhe jo më kot kur ty të mbytet fshatri ose shtëpia, ti thua kjo është një përmbytës përmbys bota sepse ty në realitet është përmbysur fshati, por për ty është përmbysur gjithë bota. E kupton? Domthonë në këtë kuptim kjo ka një frekuencë të një llojit me sëmundjen që sot. Dhe ta nisa dhe shpar, ku po thoi që unë nuk do e të avja ekspozitën, sepse me këtë situatë të qatë. Por me miqtë e mi më tani, jo, ta shti duhet të hapësh. Kjo ekspozit, po, kjo ekspozit ka pikërisht këtë ka veçantinë e vetë. Ta shti hape. Po ta hapësh më vonë, normalet dhe një ekspozicion, dhe ta shti ka një fuqi tjetër. Dhe ndoshta ka qenë mendim shumë i drejtë. Në unë pra ne hapa, vendosë të hapë. Mësëtarë, ju keni bërë për shumë vita, shumë ekspozita, dhe në veçantit e Galeria Kontare Arte, si është një këto po t'ishe i ri dhe që t'kërkoja salla, dofta do ishe ma agresiv. Por edhe duke pasur këtë mosh,
nuk është se jam fshehur, edhe nuk e u kam qarë hallin të rive, apo qoftë dhe thurkan studentët, apo qoftë kolegët mi. Për fatë, unë jam profesor në Akademinë e Arteve, kam të galeri, dhe nuk shkon më në të shkën asin galerin të jetër, qoftë dhe galeri e kontarë. Në i këfar kuptu i s'ki interesën fare, vetëm, sepse unë tu kam gjithë stafën pedagogik, janë artist, kam muzikant, kam ta që mene me drama, kam studentë mi, dhe njerëzit të cilët vinë, do më thënë, o është pikë fokale kjo, pikë e rëndësishme, ose së është asi pikë tjetër. Por, gjithmonë kam qenë, kam dhënë mendimin dhe mija, kur kanë ardhur më kanë kërkuar, edhe për galeri kontare, edhe për galeri të tjera të cilat mungojnë, shumë galeri private, janë disa, që është galeria Kalo, ose galeria Zeta, ose nuk di, tash se nuk më kujton, janë shumë pak galeri, e kujton me gjithë energji që ka Shqipëria, sallat e ekspozimit janë shumë pak ta, po thuaj se mungoj fare, dhe themi. Se një ekspozit të duhet të rishnja një muaj, dhe i bje që për një muaj, ti vetëm 12 ekspozita mund të hapësh këtu. Por, para dy ditësh, unë kam bërë një artikull në gazetë sot për galerinë kontare, e cila pëllos një rol fare. Jo se është munges, por mund duke s'kur e bërë me... Inexistente, mund duke s'kur e bërë me keqdashje. Por kje ka rënjën shumë thellë dhe unë nuk dua që të prish tavolinën e ekspozitës si më sot. Me këta, mund të flasë shumë gjatë për atë. Por doja ta thoja që kur nuk jam qefur mrapa në hije, sepse do përfitoja nga drejtori galerisë, apo do përfitoja nga X-i, apo Y-i, dhe ta mbaja mbyllur gojën. Gjithmonë kam folur për të tjerët. Unë jam në rregull për veten time. Mua më intereson studio ime, pse për këtë krijim, studio ime dhe në fund të vitit unë bëj gati dhe hap ekspozitën në galerinë FAB. Domethënë brenda vetes time unë jam totalisht i plotësuar. Por sigurisht ka artistë të tjerë të cilët e kanë shumë vështirë të ekspozojnë. Shumë profesor, duhet të shtonë fonde dhe ministria dhe të që dhe artistët të mos gjelen ka ishë në hije. Të rrugë tre këndë që shpi, studio, akademi, po thuaj se unë i kam prerë këto loj raporte shma të që ndonë. Unë nuk di fa që bëdë me Ministrinë e Kulturës. Unë i shumë ta mund të më them për gjerat të cilat i di dhe i kam të verifikuar a vetë, si që shpune e galerisë kumëtare, cilat është katastrofë për mua. Por, dhe shumë e kullashme nuk është. Nuk është e kullashme. Unë për shumë do kishe shumë dëshirë që Tirana të kishte një galeri të qytetit. Dhe ishë normale. Dhe të marrin që kishe mund nga qyteti i Fierit. Po që është një Fier? Ka një galeri të përsosur. Është një galeri me parametra nga më të mirat. Ose si që është galeri e Shkodrës. E cita është që e lënë pasdore, pa i stafi që ishtë atje e mbanë atë galerinë, në ka ishtë si përfajit të malë, etc. Si që mund të jetë galerit e Korçës, si më kam thënë, që pëndërtojnë, etc. Do më thënë, ka qytete të cilat kanë galerit tyre ku të shfrynë energjia. Êshtë do më thënë të mamë si enë me presion që t'i hapë valvënë dhe e të shfrynë. Tirana nuk i ka këtë mundësit. Galerinë kontare e ke absent. Do më thënë, ti shkonë atje, ti gati nuk shkonë fare, artistët mire se shovinë dhe shovinë. Në thonjë za, me përbuzje, as duan di fare, a ekziston galeri kontare apo jo. Po të kishte galeri qyteti, ose 2-3 galeri, të vogla, e kupton, ku të ndihmoj, sidomos artisti i ri, domethënë që tenton të dali, unë them që do ishte shumë mirë. Po ti, njërë, si artisti i ri që s'ke punë njërë para punës, të shkosh një galeri private dhe të paguash 1 milion lekë, këtë themi, të ti paguash. Ti nuk e, ti ku dhe jesh, është shumë e madhe për atë që nuk punon. Kështu që ndoshta kot po them, nuk jam në një menaxher shumë i mirë, se kam hënë pikturës ime. Ndoshta kur të ndërtohen galeritë private, shteti duhet i lirojë nga taksat. Fillimisht ti lirojë nga taksat. Sepse këtu në Tiranë janë hapur shumë galeri, edhe më përpara. Galeria Tefik dhe Dejt, Galeria 21, është hapur Galeria Didart, janë hapur të gjitha janë mbyllur, se si duket, financiarisht nuk e kam përballuar dot.
E kupton? Kështu që ti nëse liron nga taksat galerin, do thuash ti po mirë, pse liroj galerin edhe mos liroj diku tjetër? Sepse arti është një gjë që edhe po mos ta bësh njeriu jeton, nëse nuk jeton. Por nëse ti do ndërtosh, do një standard shpirtëror të vendit tënd, të popullit tënd, të tregosh vlerat tua, do bësh disa investime, le të themi, ti hedhësh në pus, pavarësisht se pusi nuk mbushet kurrë, kupton? Do ti bësh sa investime për këtë. Por që ndryshim më shumë se kaq, nuk di të them. E mira do ishte të na kishin marrë her pas here mendimin, thjesht të na pyesin, jo se do zëvendësoja unë këshilltarin e ministrit. Po 2-3 njerëz, se Akademia e Arteve, do si Universiteti i Artes, siç ne një nga institucionet më të rëndësishme të artit. Ti s'ka asnjë lidhje fare, askush nuk të pyet. Askush nuk vjen nga ministria të pyesë ty. Jo do se çam do bëhet këtu. Kështu që ky është një handikap shumë i madh për mua. Por po të them që artistët tani kanë filluar të lodhen dhe të kthejnë kurizin, sepse janë lodhur me këto gjëra. Dhe secili tash është e punë fati. Ai që ka fat do çaje. Ti ke ekspozitën në Tori, që janë gati 30 vjet atje, që marrin pjesë që nga artistët e moshës së tretë, edhe artistët më të ri. Asnjë lloj prononcimi, as ka ministria, ti nuk shef as këngë nga Ministria e Kulturës të vijë atje, qoftë për të parë, prisë janë 30 artistë, nuk janë pak, kesh 30 artistë në një Shqipëri kaq të vogël, 30 artistë, fare, me vit të tërë askush, financime absolutisht fare. Një salla nga leftot. Mi po shqiptarët janë mësuar që po të shkoj kryeministri apo ministrat e këto, atëre quhet ekspozita, se po mos shkojnë ata, atëre ekspozita nuk quhet, le të themi. Dhe shumë nga këto organizma, le të themi, janë jetime dhe mbahen vetëm me dashurinë e artistëve. Po jeta është e gjatë, edhe ai që ka pa hile këtë punë do të dalë. Gazment Leka që ndjen edhe dhimbjet e atyre që vuajnë për gjërat më bazike, thotë se nuk mund të jetë indiferent ndaj asaj që shet çdo ditë. Piktori tregon se prej kohësh është duke punuar me një cikël pikturash nudo. Sigurisht që kur ti thua bie fjala që do vit dita që do mbyllen më prap, e kupton? Ne mbyllur jemi, se është vjen nata, shkem në shtëpi, kemi atë moshë, e kupton? Po kur thotë ti do mbyllet atë ti xhidosesh, më shumë. Sigurisht që është një pengesë, nuk guxoj të flas për veten time edhe për kolegët e mi, sepse këtu ka shtresat popullsisë të cilët janë në gjendje të mjeruar. Nëse ndodh mbyllje, ata shkatrojnë përfundimisht. Dhe unë nuk do me fol për të vjen turp po të flas. Se në fundi unë punoj në institucion, rroga kalon etj etj. Dakor. Por është një situatë shumë delikate për mua. E kupton? Do të shpesh herë mbyll televizorin se nuk i duroj dot, e kupton, vuajtjen e bashkombasit tim, jo të njerëzit, vuajtjen e bashkombasit tim. Dhe shpesh herë them, po pse duhet të kem unë një frigorifer plot dhe ai mos ket as frigorifer? Unë jam artist dhe tronditim nga këto dhe gjërë. Kjo gjë më bënë mund që ma jebë limfë nga pikture ime. Se unë nuk jam indiferent. Unë bëjë së kur jam indiferent, se s'kam që am bëjë, s'kam as gjëndorë. Me gjithë dhe me të ambullur këtë cikl, do më kjo ka gjënë në cikli tret, që unë bëra nga lutja, që ishte lutja e qënjes për të nëzirë energjin më të madhe brënda vetës për të thënë puna mbarë vetës tënde. Pastaj ka qenë e katarsisit, që ka qenë dhoma e hapa të humura, këtu është shpëtimi i qenies, që të shpëtoj qeliza, e cila është ngarkuar me arsye dhe me istik, për të rindërtuar një jetë tjetër. Kam filluar, kam dy cikle, njëri cikl për shumë, kam vite që kam filluar, dhe quhet jeta si në teatër, kam bërë edhe disa punë, nuk e di sepse këto ciklet më morën aq shumë energji sa unë pothuaj se harrova. Dhe nga njëherë kur shikoj punën, them si ka mundësi e kam harruar unë këtë. Dhe për të kthyer që ke vështirë, sepse ne lim të shti është shumë ndryshe. Është tjetër lloj gramatike sot nga ajo që bëra atëherë. Dhe duhet të jem shumë i kujdesshëm ti rikthehem asaj. Por ajo që kam filluar janë një cikl me nudo, kam filluar një cikl me nudo, kam bërë një 8-9 nudo vizatime të mëdhaja. Dhe kam filluar një katër nudo të masit nga 2 metra. I them këto për të treguar se kërkojnë energji, kërkojnë punë, kupton? Jo nudo, por nudo të cilat kanë një lloj përmbajtje, ashtu siç edhe noje këtu që lidhet me natyrën dhe ajo lidhet me ambientin e saj. Të shoh. Nuk e di, do të ndërkohës kur fillon nga fillimi një cikël
kam po të njëta drithërime si që kam filluar me këta edhe me ta tjerë. Nuk shirojsh kur nga kjo loj angthi. Do më nështë ta mama që ti karikon e karikon vetën tënde dhe pasaj e nxjerr jashtë. Do më nështë një loj e egzorsizmi që ty të ndodhë. Kjo është. Nëse ka një hapësirë që ende nuk ka ngjyra, i jep një artisti të madh, një penel dhe një telajo. Profesori që lë dritë nëpër piktura, do të kujdeset që magjinë që prodhojnë imagjinata dhe duart, ta vizitojnë ata që e duan artin për gjatë gjithë muajt.